Jemi të ri. O Allah, më ruaj nga zemra që nuk friksohet, nga dija që nuk bën dobi, nga nefsi që nuk ngopet, dhe nga lutja që nuk pranohet tek ti. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ربي ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما ترك أي ستكون دنيوي بتيوي تي في ديكا دوت زوتين كثيمني نكتبو سنباسا اون دوت بوي فونت ميرا ذا دوت كومبسوي اتي شي كان بان باس دوره كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون وكانوا كشمون دو يوش بيتم يفيال sepse ndërmjet njeriu dhe kthimit të të botë është jeta e varrit. Dhe nuk ka kthim më prapa, vëllezër. Është dita para Zotit, para Zotit që më don. Është dita që s'te një, as babe, as na. Është dita që para Zotit, para Zotit që më don. Është dita që s'te një, as babe, as na. Një afrohet që një alhamdulillah, në ahmeduhu, në stainuhu, në stafruhu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Men yahdihi Allahu fala mudilla lahu wa men yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تداشو بلايزر مسلمان. الله لارتوار كبر تمار نلوغاري نيرزي تدد نجيكيمت پر جيشكا شي كامبر نتبوت. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. كوش كونام شوفت هذا نيجريم do ta gjejë atë ditën e gjykimit. Dhe kush punon punë të këqija, qoftë edhe i grim, ka për ta gjetur në ditën e gjykimit. Allahu i lartësuar do t'i pyesë njerëzit tek të cilët dërgoi të dërguarit. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin. Allahu thotë, ne do t'i pyesim ata tek të cilët u dërguan të dërguarit dhe do t'i pyesim edhe të dërguarit. Allahu do t'i pyesë njerëzit në ditën e gjykimit për atë që kanë bërë. Ndër gjërat për të cilat ka për të pyetur njeriu ditën e gjykimit janë dhe jeta, se si e ka shkuar. Dija se çfarë ka bërë me të. Pasuria, se si e ka fituar dhe se si e ka shpenzuar, dhe trupi, se si e ka tretur. Janë katër gjëra për cilët do të pyetet një ditë në gjykimit. Për këto katër pyetje, dëshmon hadithi që sjell Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, i cili tregon se i dërguar Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam ka thënë: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. نبض لفيزن كان بتروب البيت نجكيمي. باو بيتر بركاتر جارا.
an umurihi bima efna, e para për jetën, se si e ka kaluar. Se në çfarë gjërash e ka kaluar jetën. E dyta, an ilmihi madha amile bih, për dijen se çfarë ka punuar me të. An malihi min ejnë e këtesta bëhu e fima e në faka. Dhe për pasurin, se ka e ka fituar dhe se si e ka shpenzuar. Dhe katërta u an gjismihi fima e bla dhe për trupin, se si e ka tretur. To katër gjara do të pyetet për to çdo njeri në ditën e gjykimit. Do të pyetet për jetën, për dijen, për pasurinë dhe për trupin. Se cili prej nesh duhet bëhet gati për dhënë llogari ditën e gjykimit para Allahut të lartësuar për to katër pyetje. Për jetën, dijen, pasurin dhe trupin. Të katërta janë mirësit më dha nga Allahu i lartësuar. Mirësit që në ka bërë Allahu janë të shumëta. Ndërtojën të katër mirësit veçanë, koha, jeta, koha që Allahu të ka dhënë dispozicionet të botë, është dituria, pasuria dhe shëndetit trupor, fuqia, aftësit fizike që ka dhënë Allahu i lartësuar. Dhe Allahu ka për në pyetë ditë një gjykimit të të gjërë. Kështë që ligjërata ime dhe të përqëndrojë në to 4 pika, në to 4 qështje. Të flasim për vlerën e tyre, të flasim për mundësit e shpërndzimit të tyre, dhe për të përgatitur që të japim llogari para Allahu ditë një gjykimit, për të dhënë xhevap Allahu për to 4 gjëra ditën e gjykimit. Për jetën. Njeriu kalon në këtë botë, muaj, vite, dekada. Por a mendon njeriu se nuk do të pyetet për to ditën e gjykimit? Do të pyetet. Jeta, ose e thënë ndryshe, koha e lirë, koha që kemi në dispozicion në këtë botë, është kapitali që zotrojmë ne. Një njeri që ka një kapital, e ruan, e investon, përpiqet që ta shtojë, ta zhvillojë, apo jo? Koha e lirë është kapitali që zotrojmë ne. Koha e lirë është më e shtrenjtë se sa kapitali arit dhe i argjentit. Shumë njerëz nuk e mendojnë dhe nuk arrin të kuptojnë se koha e lirë në të botë është më e shtrenjtë se sa pasuria, se sa arit dhe argjenti, se arit dhe argjenti janë pasuri që do të shkojnë dhe të linjen këtu. Dhe sa koha e lirë nëse shfrytëzohet me ibadet, me dhikr, me lutje, me punë të hajrit, e gjenë dobinë aty në ditën e gjykimit. Kështu që me të vërtet, koha është kapitali që ne zotrojmë. Momentet, minutat, jenë margaritarë. Margaritarët janë gurçmuar. Momentet dhe minutat që kalojnë në këtë të botë janë margaritarë. Prandaj, nuk duhet lejojmë që koha jonë të shkoj dëmë, koha jonë të shkoj kotë. Ka njerëz që i shtyjnë minutat, orët, javët, vitet, thot hajtë se kam koha. Ndoshtë edhe unë që po flasë para ju, edhe unë që flasë para ju, kam akoma mundësi për të shfrytëzuar kohën e lirë, më thonë, humë kohë. Se cili për nesh mund të vërej se humë kohë të lirë. Koha e lirë, si që thashë, është shtrenjtë dhe Allahu ka për të na pyetur në ditën e gjykimit për kohën e lirë, se Zoti s'na ka krijuar kohë. Kohën e lirë, kohën në këtë botë Zoti s'na ka dhënë kohë pa qëllim. Siç mendojnë ca njerëz që shfrytëzojnë kohën e lirë para telenovelave, para filmave, luajnë me celular, e harxojnë kohën me gjëra duke shikuar sport, le të themi, kupton? Se kur luajnë sport, edukon fizikun, përfiton diçka, po kur shef sport çfarë do bie kë? Çfarë do bie? Ka njerëz që ndjekin humor. Lloj-lloj muhabetesh. Çfarë përfitojnë këto gjëra? Asgjë. Allahu i lartësuar nuk na ka krijuar kot. E fa hasibtum enma khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. A menduat ju se ne ju krijuam kot dhe se tek ne nuk do të ktheheni? Jo muslimanët kafirat, ateistët mendojnë se janë krijuar pa qëllim dhe se nuk do të kthehen tek Allahu i lartësuar. Por njeriu sa krijuar pa qëllim. Zoti jo pa qëllim ja ka dhënë kohën njeriu në këtë botë. Kjo botë nuk ka ndonjë vlerë.
سبس محمد عليه الصلاة والسلام قال الدنيا ملعونة ملعون من فيها إلا ذكر الله وما والا أو عالما ومتعلما دنيا është malkuar dhe çka gjendet në të është malkuar përveç dhikrit dhikrit Allahut وما والا ibadetit dhe gjërave që i shërbejnë dhikrit e ibadetit dhe dietarit dhe nxënësit dijes këta bëjnë punë të hajër dobishme këtë botë. Po ashtu edhe aq pasuri, aq zanat, aq të mirat botës, sa të nevojiten për të bënë këto gjëra, për të bënë dhikrin, ibadetin Allahut, edhe këto janë se këto i hyn ke gjërat që shërbejnë për të bënë dhikr, për të bënë ibadet, për të marrë dije, për të nxënë dijen, për të përhap hajër mes njerëzve, të tjerat në këtë dy janë të mallkuara. Nuk fiton gjë për tyre njeriu. Do bëhet pishmën që është marrë me to. Nuk bëhet fjalë. Prandaj Allahu ka thënë në Kur'an, "E yahsabu al-insanu an yutraka suda?" Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna? A mendon njeriu se do të lihet pa u marrë llogari, pa u pyetur, pa u llogaritur dhe pa u shpërblyer ose dënuar? Ky është mendimi i muslimanëve, ndërsa muslimani nuk mendon kështu. Çdo njeri i mençur mendon se Allahu e ka sjellë me një qëllim në këtë botë. Dhe se nesër do të ketë llogari. Prandaj njeriu duhet që ta shfrytëzoj kohën e lirë. El Hasan el Basri, Allahu më shiroft, ka thënë, "Ya ibn Adam, innama anta majmu'atu ayyam, kullama mada yawmun mada ba'du." O biri Ademit, jeta jote përbëhet nga një grumbull ditësh. Idha mada yawmun mada ba'du, wa idha mada ba'duka mada kulluka. Ka thënë, kur kalon një ditë, ka kaluar një pjesë e ekzistencës tënde, e jetës tënde. Dhe nëse kalon një pjesë, ke për të luar i tërë pastaj. Ne në këtë botë jemi kalimtarë. Afatin e jetës në këtë botë e kemi të kufizuar. Po të llogarisim jetën. Njeriu 8 orë i bën gjumë zakonisht. 8 orë në punë, 16 orë. Mbetën edhe 8 orë të tjera. Për të shfrytzuar për ibadet dhe për punët e tjera. Një pjesë të kësaj kohe do ta shfrytëzosh për hallet familjes, për të takuar me miqtë dhe me shokët. Mbetet edhe pak për të bërë ibadet. Dhe këtë kohë të ibadetit, nëse njeriu e shfrytëzon me gjëra të kota, me filma, me telenovela, me lojra, atëherë ky njeriu vërtet është i dështuar. Ky njeriu ka çuar kapitalin që ka dhënë Zoti dëm, ka çu kot. Ky njeriu është më keq se një person që ka një kapital, po të themi domthonë ka 10 milionë euro. Edhe e qënë da. Qa thonë njëzit për ta? Thonë kjo është i marë. Kjo është budal. Kjo është naiv. Njëriju që qënë da në kohën, do bëhat pishmonë ma shumë ditë në gjukimit. Në varë njëriju do të dëshiron që të këthejnë në botë dhe të falë dyre katë në mosë. Do të dëshiron njëriju momentet e vdekjes që të këthejhet. Hatta idha gjë ahad e humën mautu, kala rabbi rgjion. Lealli a'melu salihan fima tarak. Aqsa kur ndonjërit për tyre t'i vi vdekja dhe të thotë, Zotë im, kthejmëni në këtë botë, se në basa unë do të bëj punë të mira, dhe do të kompesoj atë që e kam blanë pas dore. Kella inna ha kelimetun hua kailu ha o mi vora i himbar zëkhonila jo mi uga thunë. Por kjo nuk është e mundur. Kjo është vetëm një fjalë, sepse ndërmjet njëriut dhe kthimit të botë është jetë e varit. Dhe nuk ka kthim më prapa vlezër. Prandaj ka thënë Hasan el Basri, Allahu më shiroft, ma min jomin të të lëru fihi shemsu, illa vë të kulu bilisani haliha, jebna Adam, anë khalkun gjedit, anë khalkun gjedit, wa ala amelik e shahid, faghtenimni, fa inni la audu ila jomin qiyama. Thot, në gjithë do ditë në të cilën linë djeli, dita thot në mënyrë të figurshme, jo reale. Thot, o biri Ademit, unë jam një krijesë e re, jam një ditë e re, dhe unë dëshmoj për punën tonë në ditën e gjykimit, më shfrytëzo, para se shkoj, sepse po kalova unë nuk kthehem më deri në ditën e gjykimit, një ditë e shkuar nuk kthehet më. Prandaj përpiqu ta shfrytëzosh ditën. Abdullah ibn Umar radiallahu anhu,
كثن ما ندمت على شيء كندمي على يوم نقص فيه عمري ولم يزد فيه عملي كثن نوك يم بو بشمان نوك يم هذروار për diçka ما شوم سسا për një dit në cilën më kalon më paksohet jeta sepse e tham jeta është e caktuar sa do jeton njëriu ditët njëriu në këtë botë i ka të numruara thot nuk jam bë pishmon më shumë se sa për një ditë në cilën më paksohet jeta dhe nuk më shtohen punët e mira shikoni shtoj këtë Muhammed sallallahu alaihi wasallam mendonin që çdo ditë shtohen punët e mira ndërsa ndonjëri prej nesh jo vetëm që nuk shton punët e mira po ndoshta mund të i paksoj ato Të bësh një llogari të tillë, ashtu sikur se kanë bërë shokët e Muhamedit alayhis salam, do të thotë që ti bësh llogari vetë çdo ditë. Ke lexuar ca faqe Kurani apo jo? Ke mësuar ndonjë hadith apo jo? E ke bërë dhikrin ditor apo jo? E ke fal namazin ashtu siç duhet apo jo? Ke bërë diçka davën rrugë të Allahut të lartësuar apo jo? Kjo do thotë që muslimani të disiplinoj veten, ta disiplinoj kohën, se nuk kemi kohë për ta çu dëm. محمد عليه الصلاة والسلام كثان حديث ترسلتور من عبد الله بن عباس ذي شيشنان إمام بخاري صحيح نتي نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ دو مرسي إلان بزدور شم نيرس شنديت ذا كوها الير شنديت ذا كوها الير دو مرسي تمال مذاب وشنوكي تشمون شميت سا نيرس به Për shembull, jo muslimanët e kanë programuar kohën 8 orë dhe pastaj bën çad dush. Ka edhe për tyre që shfrytëzojnë kohën shumë, po shfrytëzojnë budalliqe me gjëra që ndoshta përfitojnë me tyre vetëm këtë botë, nuk përfitojnë botën tjetër. Nëse ne muslimanët duhet që të disiplinojnë kohën. Normale që ne kemi nevojë për zbavitje dhe për argëtim. Fëmijët kanë nevojë për zbavitje dhe për argëtim. Por jo e gjithë koha zbavitje dhe argëtim. Jo e gjithë koha me lojë. Sepse do na vi vdekja. Allahu subhanahu wa ta'ala na ka krijuar që ti bëjmë ibadet, wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Unë i krijova xhinët dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë mua. Ne nuk kemi krijuar për lojë, për zbavitje, për argëtim. Ndonëse trupi ka nevojë dhe për zbavitje dhe argëtim. Dhe unë nuk jam kundër zbavitjes dhe argëtimit, por duhet t'i vëm kufi. Duhet t'i vëm kufi dhe të mos e çojmë kohën vetëm me zbavitje me argëtim. Përmendet se në komendin e fjallës Allahu të lartuar wa atajnahu l'hukma sabija në lidhje me Jahjan a.s. Allahu ka thënë ne i dham ati menqurin, urtësin, i dham qënë veçli. Thuhet se Jahja ftohe nga moshatarët, kur ishte i vogël, fmi. Eja të luajmë, e të është me lillahi bi khuliqna. Ne nuk kemi kryuar për lojë. Vlezë duhet mësojmë dhe fëmijët tanë. Ti mësojmë fëmijët tanë me disiplinë të shfrytëzojnë kohën duke mësu Kur'an, duke mësu hadithe, marrën sjelljen e mirë, bëjmë punë të khairit. Mos i mësojmë fëmijët tanë si to fëmijët e xahilave apo të qafirave, të cilët merren me lojë, me zbavitje, me argëtim, zonë punët e turshme dhe veprat e ulta, sepse një brez i tillë nuk mund të rrashgoj fenë islame, nuk mund të përcjellë fenë islame, nuk mund të Qoj në vend fjallë në Allahu të lartësuar, nuk mund sakrifikoj për fejnë Allahu të lartësuar. Fëmijet kanë kapacitetet çuditshme, po prindit duhet di se si ta dhejnë në përdorim kohën, mundësit dhe aftësit e tyre, se do ta gjejnë dobinë e tyre në ditën e gjykimit. Mirë po në qovë se një prind nuk është i disiplinuar vetë, a thua është i aftë që disiplinoj kohën e fëmijës, valla jo, s'mundet. Nëse një prind nuk e mëson vetën që të lexojë një libër ta nga fillimi në fund, Ta ngjojë ligjërat nga fillimi në fund. Nëse prindi nuk di më bë dhikrin ditor, se stres, domethënë lodhet, mërzitet. E fillon dhikrin dhe nuk e çon në fund, apo nuk e bën fare dhikrin ditor. E nëse nuk e kryen namazin rregullisht ashtu siç duhet, është akoma më keq, Allahu na ruaj. Pra duhet fillosh vetë, se ke përgjegjësi. Secili për nesh duhet ndihmoj fenë Allahut të lartësuar. Po ndihma më mirë që mund të bëjmë për fenë Allahut është që ne të edukojmë një brez të hajër dhe të mirë. Ne, po që të edukosh një brez të hajër dhe të mirë, duhet të disiplinosh kohën. Në mënyrë që të disiplinosh kohën e fëmijëve, duhet që të jesh shembull vetë. Faqidu shay'in la yu'ti, ai që nuk e zotron diçka, nuk e jep tjerëve.
Profeti sallallahu alaihi wasallam një ditë e shtrëngon Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu për shpatullë. Dhe i tha: "Kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil." Sa jeton në këtë botë si huaj apo si një kalimtar. Fekan Abdullah ibn Umar yaqulu: "Pra jeton në këtë botë si huaj ose si një udhëtar. Tuaj jeni ju këtu. Këtu në kurbet, keni në plan që ndroni një popull përkohësisht dhe të ktheheni në vistën shqiptare, apo jo?" Dhe natyrisht do ka edhe njerëz që e kanë bënë mend me jetu gjithmonë këtu, po ne nuk flasim për këtë kategori të tillë njerëzish, të cilët duhet t'i zgjojmë që të plotësojnë nevojën dhe të kthehen në vendet islame dhe të mos rrinë në vendet e kufrit. Nuk flasim për këtë kategori njerëzish të cilët kanë nevojë që t'i zgjojmë. Ne flasim për njerëz të cilët e kanë e interesimin që të kthehen në atë, të kthehen në vistet tona. Atje të ndërtojmë jetën fetare, të ndërtojmë edhe jetën e dynjas. Flasim për një kategori të tillë njerëz janë kurbet. Dhe përpiqen të plotësojnë nevoja dhe të shkojnë. Kështu duhet jetojë njeriu në këtë botë. Dhe gjithashtu udhëtari jeton është në një gjendje akoma më të gatshme, është më i përgatitur për të kaluar në botën tjetër. Se udhëtari nuk më përgatitet shumë. Merr diçka nga kjo botë vetëm për të vazhduar udhëtimin. Shtëpinë nuk e merr me vete. Mallra dhe plaçka si merr me vete. Merr vetëm ai sa i nevojitet për udhëtim. Dhe njëri që jeton në këtë botë si një udhëtar, do më thënë merë për kënajsive të mirave të kësaj botë, aq sa i nevojitet për ahiret, edhe vazhdon rrugën, përgatitet për ahiret, me ibadet, me dhikr, me lutje, me dije, me punë të hajret, edhe vazhdon. I ghtenim khamsen, qable khamsen, shfrydzoj 5 gjara, para se të vinë 5 të tjera. Rinin, para se të plakesh, se ka njërë si thonë, kur të plakem, do filloj namazin, kur të plakem, do të kryej haxhin. Kur të plakem të ta bëj dhikrit, tani jam akoma i re, i ri, nuk është kështu. Shfrytëzoje rinin para se të plakesh. Shfrytëzoje pasurin para se të varfërohesh. Shfrytëzoje kohën e lirë para se të angazhohesh me punë. Shfrytëzoje shëndetin para se të smuresh. Shfrytëzoje jetën se ke për të vdekë. Këto janë këshillat që i ka dhënë Muhamedi alayhis salam, një hadith që i ka sjellë Imam Ahmedi në Musnedin e tij. Po nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Njëherë Fudhaili Allahu e mëshirof takon një burr dhe i thot: "Kem umuruk?" I tha: "Sa ke moshën?" I tha: 60 vjeç jam. I tha: "Që prej 60 vitesh je nis në udhëtimin drejt Allahut dhe po vjen koha që të arrish." Në kuptim, ke 60 vite jetë po të afrohet vdekja. Qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Vërtet Allahu jemi dhe tek Allahu i lartësuar do të kthehemi. Fudhaili tha: "E di çka kuptimin ka kjo fjalë?" Tha: "Po e di, jemi robër të Allahut dhe do të kthehemi tek Allahu, do paraqitemi para Zotit, se jemi krijesa të Allahut, jemi dorë të Allahut." Tha: "Faman arafa annahu 'abdun lillah wa annahu ilaihi raji'un." عرف أنه موقوف بين يديه ومن عرف أنه موقوف بين يدي الله عز وجل علم بأنه سيحاسب ومن علم أنه سيسأل ويحاسب أعد للسؤال جوابا كثن نيري شهدي ساش ربي الله لسه دوت پارچيتت پار الله أشي وديشم س دوت شندروي پار زوتت Një njëri që e di se ka për të qëndruar para Allahut e di se do të merret llogari, do të pyetet. E një njëri që e di se do të pyetet, përgatit xhevap. Përgatitet se çfarë përgjigje do t'jap para Allahut të lartësuar. Njerëzit e pushtetit, dynjas dhe të pasurisë në momentet e vdekjes janë penduar. E kanë kuptuar në momentet e vdekjes se pasuria, pushteti dhe të mira të kësaj bote nuk bëjnë dobi për ta tek Allahu i lartësuar nëse nuk i kanë shfrytzuar për ibadet. Harun al-Rashid ka pas një pushtet shumë të madh, shumë gjerë. Ai sa përmendet se i thoshte Res, i thoshte lëshoj i Reshit e shiot ku të dush, se haraçi ka për të marrë mu. Pse? Se kishte një pushtet shumë gjerë, dhe khilafeti i tij ishte shumë i gjerë. Kur i vjen vdekja, u thot vëllezëve, djemve, njerëzve, u thot më çoni ke varri.
duhet ta shoh varrin. E çuntek varri filloi të qante dhe tha: Ja men la jezulu mulku, irham men qad zale mulku. O ti, pushtetit cilit nuk zhduket. Më shiroje këtë njeri që tashmë po i zhduket, po i shkon pushtetit. Sultan El-Fatih, ka qenë mbret tjetër, kur i vin momentet e vdekjes, kërkon që ti nxjerrin për para, gratë, robreshat, pasurinë, margaritarët, madje edhe ushtrinë. Darën gjithë për para. Edhe thotë gjitha këto mu sot nuk më bëjnë dobi. Nuk mund shtyë vdekjen nga unë. Se vdekjen e ka caktuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj filloi të lexon të dy ajetet. Ma aghna anni malia. Heleka anni sultania. Mu nuk më ka bërë dobi pasuria ime. Mua mu shkatrua pushteti. Pra gjitha këto që përmendëm, vëllezër, na ftojnë neve që të shfrytëzojmë kohën e lirë, ta çmojmë kohën që na ka dhënë Allahu i lartësuar në këtë botë, se kemi për të marrë në llogari në ditën e gjykimit. El Hasan el Basri ka thënë: "Edrektu aqwaman, kana ahaduhum ashaddu hirsan ala waqti min ahadikum ala ad-darahim wa ad-dananiyah." Ka thënë, kam zon, kam kapca njerëz, të cilët interesoheshi për shfrytëzimin e kohës së tyre dhe e kursenin kohën e tyre më shumë se sa kursen ndonjëri prej jush parët e arit dhe parët e argjentit. Shfrytëzonin shumë kohën. Interesoheshin shumë për kohën, e kursenin shumë kohën e lirë. E dyta është dija. Dija është shumë e vlefshme. E gjaja më e mirë për cilën mund të harxhosh mund mund ndërmarrësh udhime, mund të harxhosh pasuri, është nxënja e diturisë. Allahu i lartësuar e këshillon Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që të lutet për më shumë dituri. Është gjëja e vetme për të cilën Allahu i lartësuar urdhëron Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që të kërkojë tepric. O kul rabbi zidni ilma, thuaj Zoti im më shto diturinë. Njerëzit e dijes dëshmojnë krahas me lajkeve për njëshmërinë e Allahut. Shahid Allahu ennehu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allahu dëshmon se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç tij. Allahu ka thirrë si dëshmitar edhe njerëzit e dijes për çështje më të rëndësishme për tauhidin. Kjo tregon për gradën e lartë që kanë nxënja e dijes dhe që kanë kërkuesit e dijes. Muhammedi a.s. ka thënë, men seleke tariqën, jeltemi sufihi ilma, seleke Allahu bihi tariqa ila l'gjenna. Kush me rrugën e kërkimit të dijes, Allahu i lartësuar e fut në rrugën e gjennetit. Muawi ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu të regonë se Muhammedi a.s. ka thënë, men yuridi Allahu bihi khajren, ju faqihu fi din. Kur Allahu dëshiron të mirë për njeri, ja mundëson ati që të kuptoj, çështjet e fesë. Profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e transmetuar nga Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu ka thënë: "Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama." Allahu lartua nuk e heq dijen një herësh nga zemrat e njerëzve. Por Allahu e fshin dijen ose e zhduk dijen duke o marrë jetën dijetarëve. Kur vdesin dijetarët, paksohet dija. Dhe kur paksohen dijetarët, atëherë ose kur zhduken dijetarët, njerëzit do të marrin për të pyetur njerëz të paditur. Njerëz të paditur do të pyeten, do japin përgjigje të gabuara, veten e çojnë humbje dhe njerëzit e çojnë humbje, siç ndodhin në viset tona. Vdiqin dijetarët njëri pas tjetrit, njerëzit filluan me pyet xahilat. Njëzë që bonin nuska, bonin hamali, bonin me vlutin, bonin tyrbe, shkojnë këtë tyrbet, adhronin tyrbet, dhe u përhap shirku. U përhapën bidatet, shtrembrimet, dhe plakosi regjimi komunist. Vujtën shumë njerëzit. Tani ka ardhur koha e rigjallërimit i islamit, islamit pastër. Po duhet që ne të jemi në nivelin e përgjegjësisë, në nxënjen e dijes dhe në përhapjen e saj. Argumentet që flasin për vlerën e dijes janë të shumta.
Por hadithi thot dhe për dijen se çfarë ka bërë me ta. Sa ka punuar me dijen apo jo. Allahu ka për të pyetur ditën e gjykimit për ajetet që ke mësuar, për hadithet që ke dëgjuar. Për dijen që ke nxënë, a e ke vënë në zbatim apo jo. Do e marrë Allahu lartësuan llogari robin ditën e gjykimit. Dhe një gjendje të mjerueshme ka për të pasur një njerëz që ka pas dije, po nuk e ka zbatuar atë. Usama radiyallahu anhu tregon se Muhammedi alayhi salatu wassalam ka than yu'ta bi ar-rajul fiyulqa fi an-nar fatandaliqu aqtabu batnihi fiyaduru biha kama yaduru al-himaru fi rahah fiyajtami'u ilayhi ahlu an-nar fiyaquluna ya fulan malak alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar yaqulu bala kuntu a'muru bil ma'ruf fa'ati fala ati وانهى عن المنكر فاتي do të merret një burr do të hidhet në zjarr dhe të përmbrendshmet zorrët do t'i dalin dhe do të sillet rrotull me to siç sillet gomari rrotull mullirit në të kaluarën mullirin e lutë gomari tani punët kanë ndryshuar por kjo ka përdosur njeriu në zjarr e xhenemit njëri që përshkrimi i cili njeriu përshkrimi i cili do të vinë pak më pas. Megjithëse banorët e zjarrit vujnë dënime të ndryshme, të shumë të rënda, kur shikojnë këtë njerëz që vuan kaq shumë, u tërheq vëmendjen, i thonë: "O filan, çfarë ke ti? Si është puna jote? Ti urdhëroi për të mirë, ndaloje nga e keqja." Thotë: "Po, kam urdhëruar për të mirë, po nuk e zbatoja të mirën vet. Ndaloje nga e keqja, po punët e këqija dhe gjunati kanë bërë vet." Prandaj Allahu na ruaj të merr dënimin në ditën, këtë dënim kaq të rënd ditën e gjykimit. Profeti sallallahu alaihi wasallam i është lutur Allahut të lartësuar që ta ruaj prej një dije që nuk bën dobi. Allahumma inni a'udhu bika min 'ilmin la yanfa'. O Allah, më ruaj nga dija e padobishme. Allahumma inni a'udhu bika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la takhsha' wa nafsin la tashba' wa da'watin la yustajabu laha. O Allah, më ruaj nga zemra që nuk friksohet, nga dija që nuk bën dobi, nga nefsi që nuk ngopet dhe nga lutja që nuk pranohet tek ti. Abu Darda radiyallahu anhu ka thënë: "Ma inni la akhsha an yas'alani Allahu azza wa jalla yawm al-qiyamati an kulli ayatin amiratin aw zajira. Yas'aluni 'an al-ayati al-amirati hal imtala'tu biha wa 'an az-zajirati hal inzajart?" Thot unë kam frikë se Allahu i lartësuar ka për të më pyetur ditë në gjykimit për çdo ajet urdhërues dhe çdo ajet ndalues. Për ajetet urdhëruese se a i kam zbatuar apo jo. Dhe për ajetet ndaluese se a kam heqë dorë nga gjunahi apo jo. Malik ibn Dinar ka thënë: "Innal alima idha lam ya'mal bi ilmi زلت موعظته من القلوب كما تزل القطره من الصفا." Nëse dietari nuk e zbaton dijen, këshilla e tij nuk zën vend në zemra. Dhe këshilla, domethënë, kalon rrëshjet ashtu sikurse pika në rras, ujë në rras, rrëshjet nuk zë vend në zemër. Nëse njeriu për shembull, nëse njeriu e zbaton dijen, atëre dija ze vend në zemrat e njerëzve. E nëse njëri nuk o shembul vetë, njerëzit nuk marrin prej ti. Prandaj, Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Ja ju helledhina amanu, lime të kuluna ma la të falun." O besimtarë, pëse thoni atë që nuk po e bani? Kebure maktën indë Allah, en të kulu ma la të falun. Anshtë shumë më urryrë të këllahu i lartësuar të thoni diçka që nuk e bani. Allahu gjithashtu ka thënë në Kur'an: "E të emuruna nëse bil birri wa të nësëvna anfusekum wa entum të të luna l'kitab, e fela të akilun." E si po ju urdhroni njërësit për mirëbërje, për punë të mira, dhe po harroni vetët tuaja, a nuk me ndoni? Si boni këshu? Urdhroni njërësit që ndalohen nga e keqe, që të veprojnë të mirat, dhe vetë nuk bëha shembul për njërësit. Kjo nuk dhe thot që ne të lamë urdhërim për të mirë dhe ndalimin nga e keqe. Po kuptimi është që njeriu do të pyetë ditën e gjykimit për dijen që i ka dhënë Allahu i lartësuar,
se a e ka vënë në zbatim atë dije apo nuk e ka vënë në zbatim. Do të pyetet njeriu dhe për pasuri. Allahu lartuar na ka dhënë pasuri, na ka bën mirësi. Për pasurinë do të pyetemi, si e kemi fituar dhe e dyta se si e kemi shpenzuar. Pasuria është nimet i madh. Është nimet nga Allahu lartuar. El malu wal banun zinatul hayatid dunya. Pasuria dhe fëmia janë kënaqësi, janë stoli, janë bukuri të jetës kësaj bote. Pasuria nuk është diçka e dënueshme, e keqe në vetvete, po varet se si e fiton njeriu dhe se si e shpenzon. Pasuria në duart e njeriu bujar, shpirt mirë, që njeh kufijt e Allahut, që e shpenzon aty ku duhet, është një nimet i madh. Një bereqet, mirësi e madhe. Ndërsa pasuria në duart e një kopraci apo një duart e njeriu të shturë, njeriu të prish, që e shpenzon vetëm për korrupsion, shkatrim, prishje dhe shturje, është musibet, është shkatrim, është dënim për ta, Allahu na ruajt. Allahu ka për ta pyetur njeriu se si e ka fituar pasurinë. Prandaj vëllezër, duhet që të ruhemi, mos e fitojmë pasurinë haram. Nuk lejohet që për shemb çesim alkol për të fituar. Çes muslimani drog për të fituar. Të punoj një punë ndaluar për të bërë me pasuri. Sepse Allahu ka për ta pyetur ditën e gjykimit se si e ka fituar pasurinë. Pasurinë duhet ta fitojmë Allahu. Dhe gjithashtu ta shpenzojmë në halal aty ku e ka lejuar Allahu subhanahu wa taala. Muhammed a.s. ka thë një hadith, inna ruha al-Qudusi nefëkha fi ru'i, ennehu lente mute nefsun hatta të stekmile rizqaha, fettëkullaha wa ejmilu fi t'talab, khudhu ma halle wa da'u ma harum. Ka thë Gjibrili a.s. më ka frimzuar në shpirt, se asë një njëri nuk ka për të vdekur, dhe sa të plëcoj rizkun që i ka caktua Allahu, dhe e gjelin e jetës, a fatin e jetës në të botë. Prandaj thot kijeni frikë Allahun. Kërkojeni rrezikun me maturi. Kërkoni halalin dhe ruheni nga harami. Njeriu do të pyetet dhe për mënyrën se si e ka shpenzuar pasurinë. Ka njerëz që e shpenzojnë pasurinë haram. E shpenzojnë për shembull pasurinë muzikë, zina, drogë, duhan, pinë duhan. Për pije dense, e shfrytëzojnë pasurinë në haram. Pastaj ka njerëz që e shtrëngojnë pasurinë, nuk japin zeqatë. Ta pyetën ditën e gjykimit. Nuk japin detyrimet që kanë ndaj bashortes, fëmijëve, prindërve. Nuk ruajnë lidhjet me njerëzit e fisit me pasurinë që u ka dhënë Allahu i lartësuar. Të gjithë ta kanë të pyetur ditën e gjykimit. Muhammed a.s. një hadith që e ka transmituar Ebu Kemshet el-Enmariju, ka thëmë, ma në kasa melu min sadaka, wa ma dhulima abdun ma dhulemetem, fa afa anha illa zada Allahu izza. Nuk paksohet pasuria nga sadakaja. Nëse një njëriu, nëse një njëri dëmtohet, dhe fal ato që e ka dëmtuar, Allahu ka për ta ngrit ma lartë. Do ta ngrej lartë. Dhe pasaj thot, wa ma fetaha abdun babe meseletin, illa fetaha Allahu aleyhi babe fakrin. Nëse njëri u troket dyër të njërzve, apo ushtron dorën njërzve për të lypë për tyre, Allahu lartuar dhe t'i hapë një por të varfërije. Lypja bën që njëri u të varfërohet, jo që të pasurohet. Pastaj thot inna me dunja li arbaati neferin. Njerëzit në dunja ndahen në katër kategori. Kategoria e parë, rajulun atahu Allahu malen wa ilma. Fa huwa yattaqi fihi rabba wa yasilu bihi rahima wa ya'lamu fihi lillahi haqqa fa huwa bi afdali al-manazil. Thot kategoria e parë. Janë ata njerëz të cilëve Allahu ka dhënë edhe dituri edhe pasuri. Dhe këta njërës e kanë frikë Allahun, se kanë dije, kanë devocion fetarë, respektojnë të drejtat e pasurisë, shlujnë detyrimin zekatin, japin zekatin pasurisë, ruajnë lidhjet me njerëzit e fisit, me pasurinë që ka dhënë Allahun, ndihmojnë fisin, dhe respektojnë të drejtën e Allahut të lartësuar, e dinë që Zoti u ka dhënë, u ka lënë amanet pasurinë, edhe
thonë që do ta çojmë këtë amanet në vend se na e ka lënë Allahu i lartuar amanet. E ndjen veten që këtë pasuri e ka dhënë Allahu si amanet. Nuk menon që e ka fituar pasurinë sa i të aftësive të veta. Se po që se pasuria do t'i jepë njerëzve në sa i të aftësive dhe të mençurisë, kafshët nuk do ushqeheshin fare. Por Allahu i lartuar pasurinë e ka caktuar vetë. Ka njerëz mençur që jetojnë varfër. Ka njerëz që nuk kanë ndonjë mençuri të madhe, jetojnë pasur. Fakti që njeriu është i pasur nuk tregon ndonjë vlerë të madhe për ta. Dhe fakti që është i varfër njeriu nuk është për çmim për ta. Por varet çfarë do bëjë njeriu me pasurinë. Nëse njeriu pasurinë e shpenzon xhejër, respekton të drejtat e pasurisë, ruan lidhjet e fisit me ta, ndihmon njerëzit e fisit, shpenzon rrugën e Allahut të lartësuar, Allahu e ngrej këtë njeriu me pasurinë. Në të kundërt, pasurit madhe kishte dhe Karuni. Po Allahu i lartuar nuk i bori dobi me pasurinë që kishte. Pasuria që kishte e shkatroi. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Allahu i lartuar ka thënë në Kur'an, ne bam që atë dhe pasurinë dhe shtëpinë e tij ta përpinte toka dhe fundosin tokë. Kjo që përfundimi Karunit. Allahu ndaruaj. Njerëzit që kanë dorë duhet marrë mësim. Mos jetë përfundimi jonë si përfundimi i Karunit, Allahu ndaruaj. Kështu pra, kategoria e parë janë ata njerëz që kanë dituri, devocion, kanë edhe pasuri dhe shpenzojnë pasurinë në rrugën e xhairit, respektojnë të drejtat e pasurisë, e kanë frikë Allahun, ruajnë lidhjet me fisin. Kategoria e dytë janë ata që kanë dituri, devocion fetar, por nuk kanë pasuri. Abdun atahu Allahu ilman wa lam yu'tihi mala. Fahua e kuul, lo enneli malen la amiltu fihi bi ameli fulan. Fahua bi njeti, fa e gjruhu ma sewa. Ka than, është një robë që Allahu i ka dhënë dituri dhe devocion vetar, por nuk i ka dhënë pasuri. Ky njeri qëfar thot? Thot, po të kisha pasuri, dhe të punoja si filane, që bën mirë, që respekton të drejtët e pasurisë. Thot, ky njeri dhe shpërblejë si pas njetit ti, dhe këto dy njerëz do ta kenë shpërblimin njësoj. Këto dy kategori shpërblimin e kanë njësoj. Njeriu me njetin arrin ato që nuk arrin ndoshta me punët. Të bëjmë të jemi të vendosur që nëse Allahu na jep pasuri, shpenzojmë. Pastaj shpërblimin e kemi ka Allahu nëse njetin e kemi pas çiltër, nëse kemi qenë plotësisht vendosur. Po që njeriu të jetë i vendosur, se ka njerëz që thon kështu, vallahi thot po më dha Allahu pasuri të madhe, kam për shpenzuar rrugën e Allahut, do bëj xhamia, do bëj shumë punë të xhairit. Po jepë shembullin që tani. Se për shembull ndoshta të pron tani diçka. Provojmë e dhënë këtë që të pron tani, që kur t'i jap Allahu më shumë, t'i japësh më shumë. Se ka njerëz që jetojnë me ëndra. Thotë, po më dha Allahu, unë do jap. Po tani që ke sa do pak. Pse nuk jep? Muhamedi alayhisalatu wassalam është përjetuar për sadaka më të mirë. Ka thënë, "Anta saddaqa wa anta sahihun shahihun. Tarju al-ghina wa takhsha al-faqr." ولا تمهل حتى اذا بلغت الروح الحلقوم قلت اعطوا لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان المال لفلان كثان صدقه ما مير është ajo që njeriu e jep kurash me shëndet dhe kur është dështrënguar kur shpreson bëhet i pastër dhe ka frikë varfërin në këtë kohë sadaka më e mirë dhe jo kur njeriu ti arrin shpirtin gryk atëherë thot jepni fulanit kaq jepni filanit aq. Në këto momente, pasuria u takon trashëgimtarve. Atëhere, veprojnë dispozitat e shëriatit. Njeriu kur arrin smundjen e vdekjes, do dëshiron të që tjepte. Po s'ka më atëhere. Se pasuria lidhë me drejtë trashëgimtarve, që njeriu duhet shpejtojnë. Muhamedi a.s. pra ka thënë në vazhdim të hadithë që po e përmenë. Kategoria tretë është njëri që Allahu i ka thënë pasuri, po si ka thënë devocion. Si që në të njerëzit e trugës. Kanë pasuri, po nuk kanë fe, nuk kanë dituri, nuk kanë devocion fetar. Dhe thot, këta njerëz nuk kanë frikë Allahun pasurinë e tyre. Nuk respektojnë të drejtat e Allahut. Nuk ruajnë lidhjet e fisit me pasurinë e tyre. Këta thot janë gradë më të ulët. Dhe këto njerëz faktikisht janë gradë më të ulët. Janë edhe më ulët se kafsha, se nuk njohin Zot. Nuk adhurojnë Allahun. Nuk japin zeqatën e pasurisë,
shpenzojmë pasurinë për haram, për gjërat të këqija, për punë të turpshme. Kategori e katërt janë ata njerëz që Zoti nuk u ka dhënë, që Allahu darcua nuk u ka dhënë as pasuri, as detyri. Tha ata thonë, po të kishim do bënim si kategoria e tretë. Këta do të marrin dënim sipas qëllimit të tyre. Allahu na ruaj dhe dënimin do ta kenë njësoj si kategoria e tretë. Atëherë njerëzit në këtë botë janë katër kategori. Kategoria e parë ata që kanë detyri dhe pasuri në gradë më të lartë. Kategoria e dytë kush janë? Ata që kanë devocion dhe detyri, kanë takua, po nuk kanë pasuri. Mirë, po kanë vendosmëri të hekur, që nëse Allahu jep pasuri, kanë për shpenzuar rrugën e Allahut. Këta e marrin shpërblimin si kategori e parë. Njeriu me jetën e mirë arrin atë që ndoshta nuk arrin me punën. Nëse njeriu bën jetë që të shpenzojnë rrugën e Allahut, bie shahid në rrugën e Zotit, jap kontribut në rrugën e Allahut, Allahu ka për t'i dhënë gradën e njerëzve që shpenzojnë, që kontribojnë, që bin shahida, qoftë edhe nëse nuk jepet mundësi me shpenzu, qoftë edhe nëse nuk jepet mundësi që të bie shahid në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Pra të bëjmë jetë mirë. Dy kategoritë e fundit kush janë? Ai që Zoti i ka dhënë pasuri, por nuk i ka dhënë detyri. Është gradë më të ulët dhe i katërti, ai që Zoti Allahu lecu nuk i ka dhënë as detyri dhe as pasuri. Do të pyetet pra njeriu për pasurinë se si e ka shpenzuar. Prandaj Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë një hadith: "Ayyukum maluhu ahabbu ilayhi min mali warithi." Cili prej jush pëlqen më shumë pasurinë e vet se sa pasurinë e trashëgimtarëve të vet? Thanoj dërguar Allahu, gjithë na pëlqen më shumë pasurinë tonë se sa ato që e lëm trashëgimtarëve. Qala maluhu ma qaddama wa mal warithi ma akhara. Ka thënë pasuria që ka ndonjëri për jush është ajo që e ka shpenzuar, ndërsa ajo që e ka lënë, ajo është për, do të thënë pasuria që i vlen njeriu tek Allahu dhe ditën e gjykimit është ajo që e ka shpenzuar rrugën e Allahut. Dhe kjo quhet pasuri e tij. Ndërsa ajo që e ka lënë njeriu, ajo është pasuria që ajo që e lën dhe nuk e shpenzon, nuk e jep sadaka. Kjo pasuri nuk është e tij faktikisht, është e trashëgimtarëve. Se pas zekjes ato kanë për ta marrë trashëgimtarët. Një herë Aisha radhiyallahu anha tek shtëpia e saj, tek shtëpia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, prau një theri, një bakti. Vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thotë: "Çfarë bëhet me baktin?" Tha: "O dërguar Allahut, e kemi dhënë sadaka gjithë përveç shpatullës. Vetëm shpatullën kemi këtu." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ka mbetur e gjithë përveç shpatullës." Sepse e gjithë është problem. Kështu që kam mbetur. Shpatulla është diçka që do e konsumojm vetë. Sadakaja, domethënë, ka një shpërblim dhe një vlerë shumë shumë të madhe. Dhe e katërta për cilën do të pyetet njeriu ditën e gjykimit është trupi. Energjitë trupore si i ke harxhuar. Allahu i lartësuar ka për të pyetur ditën e gjykimit për syrin, për veshin, për zemër, siç ka thënë në Kur'an, inna sema, wal basara, wal fuad, kullu ulaika kana anhu mas'ula, për vërtet, për të shikuarit, të dëgjuarit, dhe për zemër, për gjitha këto, njeriu do të pyetet në ditën e gjykimit. Muhammed alayhi salatu wassalam ka thënë një hadith, istahyu min Allahi haqqal haya. Qalu ya Rasulallah, wa inna lanastahyi. Qala laysa dhak. Men istahya min Allahi haqqa al-haya, hafidha al-ra'sa wa ma wa'a, wa hafidha al-batna wa ma hawa, wa tadhakkara al-mauta wa al-bila. Ka than, ki jeni tur për Allahut ashtu si gjduhet. Tha, noj dërguar Allahut, ne kemi tur për Zotit. Tha, nuk është ajo që mendoni ju. Një njeri që ka tur për Allahut ashtu si gjduhet, ruan kokën dhe çka gjendet në ta. Do më të ruan pjesët e kokës, syrin, e ruan nga haram, veshën që të mos njoj muzik, mos njoj haram, e ruan gojen, mos flasë, mos afliqë gojen, mos flasë, fjartë, palejueshme, e ruan barku dhe që ka gjendet në tënë, dhe ke barku përfshirët dhe kërharori dhe zemra, e ruan zemrët, mos këmgull në veprimin e gjunahi, dhe kujton vdekjen dhe tretjen.
ky është njeriu që ka turp prej Allahut ashtu siç duhet. Njeriu që ruan gjymtyrët e trupit, pse i vjen turp prej Allahut që ta tres trupin haram. Vlezër, trupin e ka dhënë Allahu. Fuqinë fizike na e ka dhënë Allahu, organet na e ka dhënë Zoti. A nuk është turp që njeriu fuqinë fizike, organet që na e ka dhënë Allahu ti përdorin haram, të shfrytëzojnë haram? Pa dyshim që është turp prej Zotit. Është shumë e rëndë. Ditën e gjykimit do të dëshmojë lëkura njeriu, do të flasë. Do të dëshmojnë duar, do të dëshmojnë edhe këmbët. El yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allahu i lartuar thot sot ne do t'u avulosim atyre gojat dhe do t'na flasin neve duart e tyre e do të dëshmojnë këmbët për atë që ata kanë vepruar. Allahu gjithashtu ka thënë në Kur'an hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Aysa kur të vinë ata paraqiten para Allahut do të dëshmojnë dëgjimi, veshin fjalë, sytë dhe lëkurat e tyre për atë që kanë bërë. Subhanallah. Sytë, veshët dhe lëkurat do të flasë ditën e gjykimit për atë që ka bërë njeriu. Wa qalu li junudihim lima shahidtum alayna? Ata do të thonë lëkurave të tyre, pse dëshmuat kundra nesh? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Lëkura njeriu do të thotë ne na bëri që të flasim Allahu i cili ka bërë që të flasë çdo gjë. وما كنتم تستترون ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم ولا جلودكم. Ju nuk fshiheshit nga frika se do të dëshmonin për ju syri, veshi dhe lëkura juaj. Por ju menduat se Allahu nuk u shikonte. Se Allahu nuk u shikonte kur bënit gjunahe. Se Allahu nuk e dinte që ju po bënit gjunahe. Se vëllahi po ta din njëriu se Allahu po e mbikëqyrë. Ose po ta ketë të vedije në momentin kur bënë gjunahe, se Allahu e mbikëqyrë, do të tërprohë dhe të hejqë dorë për gjunahe. Mirë po, kjo vedije ose anë shumë e dobët, ose në momentin kur njëriu bënë gjunahe, gjunahe zbehet. E mund nefsi dhe bjen gjunahe, Zotin e ruaj. Lezër nuk kërkohet për nesh që krejt trupin, energjit trupore, t'i hargjojmë për ahiret. T'i hargjojmë edhe për dynjën dhe për ahiret. Se Muhammed s.a.w. i ka kërkohet Allahu që t'i regulloj punë të dynjës, punë të ahiretit dhe punë të fesë. Allahume aslih li dini, alledhi hua ismatu emri, wa aslih li dunjaje, alleti fiha maashi, wa aslih li ahireti, alleti lejha maadi, وجعل الحياة راحة زيادة اللي زيادة اللي في كل خير وجعل الموت راحة اللي من كل شر. كثان يرتوت الله جيت رغولي فين بونت دنياس هذا بفنديم من أخيرت برا هذا دنيا ن مسلمان اشياء اش فلزا مير با ايوش نوكش برا نوشما është që të harxhosh gjithë energjinë dhe fuqinë trupore, kapacitetin dhe aftësinë që të ka dhënë Allahu për dynjë dhe të harrosh ahiretin. Kjo është e papranueshme. Kjo është e dënueshme. Ky njeri e ka të vështirë llogarinë ditën e gjykimit nëse krejt fuqitë dhe aftësitë e tij ka harxhuar për këtë botë. S'ka menduar dhe nuk ka vepruar gjallë për ahiret. Allahu subhanahu wa ta'ala, sikur se e përmenda, pra do t'a pyes njeriu në ditën e gjykimit për trupin, se si e ka tretur. Andaj duhet mendohet njeriu para se me bo gjunahin. Këtë trup më ka dhënë Allahu, shëndetin më ka dhënë Allahu. Po sikur Allahu ta marrë shëndetin. Po sikur Allahu ta marrë energjin dhe fuqin e aftësit fizike. A do t'a boje gjunahin? A kishe për ta kundërshtuar Allahun subhanahu wa ta'ala? Prandaj, dikush i ka thënë Ibrahim Edhemit, i tha, si ta lë gjunahin?
jam su me bërë me veprimin e gjunaj, për selam. Tha, du të kesh 5 gjara. Tha, cilat janë ato? Mi jep. Tha, e para, nëse dëshën të kundërshtosh Allahun, mos ha riskun e Zotit. Mos konsumo gjara që ti ka dhënë Allahu. Tha, Allahut më shiroft, ku gjithë njerëzit furnizohen dhe hanë atë riskun e Zotit. Tha, atëherë, a nuk të vjen turp që të kundërshtosh Allahun? A i që të furnizon, a nuk është idejnë që ti bindesh të mos e kundërshtosh? Tha, mjep dytën. I tha, nëse dëshiron të kundërshtosh Allahun lartësuar, kundërshtoj Allahun në një vend që nuk është sundimi ti. Tha, Allahut më shiroft, po e gjithë bota është në sundimin e Zotit. Nuk ka vend që nuk është nën pushtetin e Allahut. Tha, e po atëherë nuk vjen turp ta kundërshtosh Allahun në pushtetin e ti, në sundimin e ti, në mretnin e ti. Tha, mjep të tretën. I tha, nëse dëshiron të kundërshtosh Allahun, kundërshtoj Allahun në një vend ku ai nuk të shikon. Tha, Allahut më shiroft, pa ka vend që nuk të shikon Allahu i lartësuar? Tha, e po atëherë, a nuk vjen turp ta kundërshtosh Allahun? Ndërkohë që Allahu të shikon kudo që ndodhesh, tha, mjep të katërtën. I tha, nëse dëshiron të kundërshtosh Allahun subhanahu wa ta'ala, kur të vi me leku vdekjes, thuaj, mje pa fat që të bëjt të ube. Tha, po nuk shtyhet afati i vdekjes, sa Allahu ka thënë në Kur'an, fe idha gjë e gjelum, la jes të akhiru në saatëm, la jes të akhdimun. Kur vjen afati i vdekjes e tyre, as nuk mund të shtyhen, as nuk e afrojnë. Tha, e po atëhere, përderi sa nuk e shtyhen, do të afatin e vdekjes, pse nuk hejdor nga gjunahet, pse nuk pëndohesh. Tha, mje pesta. I tha, kur të vinë zabanit e zjarët të gjehenemit, që të marrën gjunahqarët i qenë zjarën në gjehenemit, thuaj, do më thëmë përpi që ti kështë të ratisesh. Tha, kush mund t'ik për tyre? Tha, e, po përdej sa nuk ikit në për tyre, përpi që të shpëtosh vetën ta në këtë botë. Ruhë nga gjunahët në këtë botë. Êshtë përmendu se buri, ky buri, dhe më dhe që bërë pytjen, është larguar duke qarë, dhe ka dhënë besën se nuk do të kundërshton të ma Allahum subhanahu wa ta'ala. Pra vlezër, trupin e ka dhënë Allahu, mirësit në e ka dhënë Zotë subhanahu wa ta'ala, dhe këto mirësit që në e ka dhënë Allahu duhet i përdorin për të bëjë ibadet Allahut, për t'u afruar Allahu të lartësuar, e jo për të kundërshtuar Allahum subhanahu wa ta'ala. E lusë Allahum subhanahu wa ta'ala, që t'na bëjë prej atyre njerëzve, të cilët e vlerësojnë mirësinë e kohës së lirë, punojnë me dijen e tyre, e fitojnë pasurinë halal, e shpenzojnë në halal dhe në respekt të urdhrave të Zotit, e duke përmbushur detyrat që na ka caktuar Allahu i lartësuar, dhe që energjinë dhe fuqinë trupore e tresin, e harxojnë aty ku kënaqet Allahu subhanahu wa ta'ala, walhamdulillahi rabbil alamin, Allahu shpërblet të mira. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lezër, a lejohet i bërë telkinin të vdekurit të gvarja po jo? Përgjigja është nuk lejohet sa është bidat në fej. Muhammedi a.s. nuk e ka bërë diçka të tjilë. Telkinin do të thotë me tha me i thirë të vdekurit dhe o filan, thuaj la ilaha illallah. Në nëm thuaj, Zotë im është Allahu, feja im është Islami, dhe i gamer im është Muhammedi a.s. Faktikisht kjo është përmendur në një hadith shumë të dobët. Që nuk është argument të vetë. Kështu që nuk bën më bë telkin. Bërja e telkinit tek varri është bidat. Ndërsa hadithi që thotë laqinu mautakum la ilaha illallah, bëjuni telkinin të vdekurve tuaj la ilaha illallah. Domethënë diktojuni të vdekurve tuaj telkinin. Ky hadith flet për një njëri që është momentet e vdekjes, i dikton shahadeti, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, që ta thotë të vdes me shahadet.
Nërsa ke varë nuk ban të thuhet telkinin. Për telkinin që i bëhet të vdekurit, a ka argument në feja apo jo? Nuk ka. Hapdirti është i dobët, që që nuk lejohet bëhet. Mund bëj dikush pyetje, po si ka mundësi që hoxhollarët e vendeve tona e bëjnë këtë punë? Po ata nuk e din argumentin? Si ka mundësi që ata e kanë bënë hoxhollarët, e bëjnë hoxhollarët e kësaj kohë dhe hoxhollarët brez pras brezi e kanë bënë? Duhet kemë bazë ke pejgamberi ato, se feja nga pejgamberi are që ato së në mëshë bënë. Ja kështu shprehen ca njërës. A shprehen kështu? Po. Vlezër, pretendimet sot në votë janë të shumëta. Kemi ca njërë që quen Shia, Rafidhi, ata adhrojnë tyrbet. Qëpar thonë? Këshu kemi gjithë parë tonë, këshu e kanë matë parë tonë fejnë nga Allahu. A ti kishë pejgamberi nuk ka adhru tyrbet dhe i ka shem tyrbet. I ka sheshu me tokë. Po ata këshu thonë? Po të flasësh me Shia të qajnë ke tyrbet, qajnë vëllahi. Edhe janë mashtru më të, s'din që. Tjetër, bektashit në Shqipëri e aty, kanë tyrbe, bëjnë sa mua bete, thonë, këshu gjithë në para tanë, këshu është feja Allahot, thonë. A thonë kështu? Tjetër, po japë një fakt tjetër. A ti në Shqipëri, ne, ku vdes njëriu, me qënë se ka të bëjmë e vdekje, me regullat e vdekjes. E kemi shemë konkret. Unë më rëgjin jam nga Librazhdi, banojnë Tiranë. Librazhdi jam prefekturën e Elbasanit. Aty ke ne, kur vdes njëriu, në kryet të 52 nedve, mlidhen njerëzit dhe bëjnë knojnë. Në bëjnë, ledzojnë sa sure, bëjnë i lutje për të shpirtin e të vdekmit. Në kryet e 52 nedve. Dhe çdo natë, Hoxha bën një lutje të veçantë, ledzojnë sa sure, nuk e di qërë surës, ledzojnë, se i kam harru. Jasinin, ledzojnë çdo natë. Në kryet e 52 nedve, bëjnë atë duane për gjithë, mlidhen, bëjnë i darka ose i dreka dhe bëjnë 52 nedve. Ne u thamë që kjo punë është bidat, o njerëz, o bidat kjo punë, se s'ka asë një hadith që të regonë se pejgamberi, çdo natë lexonte të surën Jasin, dhe në kryet e 52 netëve të mirë të shokët e tij dhe të bënte i lutjet për gjithë me vdekjen. Nuk ka asë një hadith, jo të sakë, po asë të dobët nuk ka. S'ka hadith fare. Thoshe, ne këshu i kemi gjithë hoxhollarët e venit, ka pas njerëz me dije në këtë vend. Këshu kanë qenë njerëz të brez pas brezi. U thoshe, more, ju keni 14 shekuj nga jeta e pejgamberit. 14 shekuj, ku e dini ose se ka shtu në njëri këto dhe u përhap kjo punë? Ku e keni argumentin? Tesh Allahu, kupton, lëviza vene tjera në Shqipëri dhe e mora veshqin, ca vene tjera nuk e bojnë kryet 52 netve, po e bojnë kryet 20 netve. Ha? Po pse e bojnë kryet 20 netve, tha këshu kemi qëtë hoxhollarët e njërës dhe venit ne. Ja, sa jes, ca e bojnë me 20, ca me 52, pejgamberi s'ka bo as me 52, as me 20. Të dyja janë sa jes, shtesën fej. A mund dodhin shtesën fej, mund bohen. Del një njëri, thot do bëj një pun të mirë për të vdekmit. Ka edhe njërët cilët nuk e kanë ndjeshmërin se feja nuk duhet ndryshohet. Edhe ka thonë për të mirë në vdekmit, për ledzoj i Jasin. Shejtonin zit njëzë që të shpojnë shtesa në fej. E ledzon tjetër më radhë, u përhap ke gjithë njëzë të ledzim i Jasin për vdekmit. Nërko që pejgamberi se ka bonë. Pejgamberi për qaj erdi, për të mësu fejnë neve. Nëse njëriu i jep drejt vetës të shtoj dhe të paksojnë fej, e të bëj fejnë si pas asaj që menon vetë, për qaj erdi pejgamberi? E shversohet fare pejgamberi. A kuptoni qëfar rënimi, qëfar shkatrim bëjnë të njërës? Nëse djetarët e umetit tonë nuk do kishin rrit hadithet, traditën e pejgamberi të Resatu Sëram, tjeni të sigur që islami zdo ishe kyqe nësot. Do kishin ndryshu kretë. Qif një kryshterët, sa sekte janë da? Qindra sekte, ta mo. Kryshterët adhurojnë kryqin, bëjnë veprime paganësh. Një kjo festa që kanë festu tani me datë 24-25 që kanë po tani këtu, kjo fest e pohojnë edhe vetë historianët e tyre. Ka qonë ma për para fest paganësh, e adoptuan kryshterët. Do më thonë u përzi, kryshterimi me idhujtarim. Edhe u bon fest paganësh. Po që ofësh kish ka ikona, ka simbole paganësht, dhe më thënë u bo fej i dhujtarije. Po të mosrueshin hadithet, janë dokumentu, krejtë thënë edhe pejgamberit,
në mënyrë absolute s'ka krejt sahih Buhari, sahih Muslim, libra të hadithe dhe nuk ka më ushtua me u paksu. Nuk ka mundësi askush me gënjy. Po gënjeu delën shesh. Ti filani ka gënjy. Kështu që neve tani duhet i kthehemi burimit. Një lum, keni parasysh diçka. Këtu në Suedi ndoshta burimi i ujit prej atje ku rrjedh e deri ku derdhet mund të jetë i pastër. Sa e ruajnë ambientin. E ruajnë fort. Tamam siç ka qenë Islami që nga hadithet e pejgamberit, që nga pejgamberi deri ke Buhariu. Kreti pastër. Siç e ka thënë pejgamberi hadithin e ka shënuar Buhariu aty me senet të art. Me senet si dielli mes ditës. Për shembull, transmeton Imam Buhariu e ka marrë nga po e them Abdullah ibn Zubair al-Humeidi, ky e ka marrë nga Imam Maliku apo nga një tjetër, ky nga Nafiu, ky nga Abdullah ibn Umeri, ky e ka marrë nga Muhamedi alayhi salatu wassalam. Hadithi me senet, hadithet me senet si dielli mes ditës, nuk ka pikë dyshimi ta. Burimi i pastër. Kemi në lumen në Shqipëri, se normale ka ndotje, ka probleme. Rrjedh lumin mal, atje fillon i kullumi i pastër. Deni i farveni. Pastaj futen mbeturina mrena. Kur derdhet ndejet e shikon lum, i turbullt. Tamam? Edhe Islami ka arritur në ca vende i turbullt, i përzim. Për të marrë ujë të pastër, duhet në ukthy ke burimi. Tamam? Duhet i kthehemi Kuranit dhe Sunetit Muhamedit alayhi salatu wassalam. Kështu që telkini, si të sqarohet, nuk ka bazë hadithet e Muhamedit alayhi salatu wassalam në hadithet e saktë. A është mirë bashkëpunimi me vllazni tjera? Apo si me bashkëpunu për shembull me bashnjake, me arape, me po, vllazë me sinet. Zot ndëroft. Është më rëndësi që vëllezërit musliman bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Kushdo qoftë. Sepse ne jemi musliman në bashkon një fej. Allahu ka thënë në Kur'an, inna me lëmu'minu në ikhwa. Me të vërtet, besimtarët janë vlejzër. Muhammedi aleyhi salatu wassalam ka thënë i hadith të sakët, ejuhën nas, inna Allahe edheb ankum ubijet e ljahilijeti wa të fakuraha bil aba. En nasu mu'minun teki, wa fejgjerun shaki. E nësu benu Adam, wa Adam u khulika min turab. O njerës, Allahu lërcuar e ka lërguar për jush me një malsin, mburdin, fanatizmin dhe racizmin e kohës e gjahilijetit. Njerëzit ndahen në dy lojesh. O njerës devoqëm dhe të mirë, ose njerës të prishur dhe fatzi. Të gjithë njerëzit janë bijtë e Ademit dhe Ademi është krijuar prej dhëri. Allahu ka thënë në Kur'an, inna akramakum inda Allahi atqakum. Më i nderuari prej jush tek Allahu i lartësuar është njeriu më i devotshëm. Muhammedi alayhi salatu wassalam i bashkoi muslimanët dhe i bëri vëllezër. Profeti sallallahu alajhi wasallam bëri vëlla muhaxhirët me ansarët. Bëri vla Abdurrahman ibn Auf me Saad ibn Rabia, Salman Farisin me Abu Darda radiallahu anhu, Kaab ibn Malikin me Zubair ibn Awamin. Mes shokët Muhammed s.a.s. jeton të Suhejba Rumi që ishe për Romakve, Bilal Habeshia që vinte nga Afrika, Salman el Farisi që vinte nga Persia, edhe me shokët Muhammedit a.s. kishte dhe robër, kishte sklejvër, kishte njërës të varfër, kishte njërës të pasur, njërës të fisëm, njërës jotë të tilë, gjithë ta u bën vlezër. Të gjithë u solidarizuan, të gjithë u bashkuan dhe qëndronin për krahë njëri tjetërit. Në fenë islame, shkrihen ndasit, ndjenjat e fanatizmit, të nacionalizmit, këto gjëra nuk në takojnë në muslimanve, se ne jemi gjithë vëllezër. Allahu na ka urdhëruar që të regullojmë lidhjet mes vete, wa aslihu dhate bejnikum,
rregulloni lidhjet me njëri tjetrin. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thën: "Ela ukhbirukum bi afdali min darajati as-siyam wal-qiyam was-sadaqa?" Qalu: "Bala ya Rasulullah." Qala: "Islahu dhati al-bayn." Sa ato tregoj diçka që ka një grad më të lartë tek Allahu lartësuar se sa sadakaja na file dhe agjerimi na file, than pos jo i dërgurë Allahut, ka than forci, regullimi i lidhjeve mes muslimanve. Ndodhën dhe njerë që ensarët, ndodhën i konflikte dhe ensarët thirë njërë tjetërin. Muhajgjirë thorë në thulisë njërë tjetërin. Muhammed a.s. thoshte ebi da'u el jahilija wa ene bejna adhkurikum, da'uha fe innaha muntina. Apo bën një thirrje të kohës së xahilijet, ndërkohë që unë jam mes jush, lërini ato se ato janë të ndyra. Lërini thirrjet e kohës së xahilijet. Lejo, këto janë vese xahilijeti. Dhe më thanë thirrjet nacionalizm, thirrjet raciste, thirrjet që çdo komunitet jeton vete, arab në vete, turqit në vete, bosnjakët në vete, shqiptarët në vete, egjiptianët për shembull në vete, saudianët në vete, sirianët në vete, nuk ka kështu në fenë islame. Feja islame i bashkon të gjithë. Ne jemi një ummet i vetëm, jemi një bashkësi e vetme. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Ky ummet është një bashkësi e vetme. Edhe unë jam Zoti juaj, thot Allahu, prandaj më adhuroni mua. Kështu që muslimanët duhet të ruhen nga gjërat të cilat krijojnë përçarje, krijojnë konflikt. Nuk lejohet që muslimanët përshmoj vllajin e tij. Nuk lejohet që arabët përshmoj jo arabin. Jo arabët përshmoj arabin. Shqiptarët përshmoj bosnjakun. Bosnjaku përçmon dhe përbuz shqiptarin për shembull. Turku shqiptarin, shqiptari turkun. Kjo nuk bën. Apo për shembull arabt. Egjiptiani përçmon Saudianin, Sirianin, Sirianin, Egyptianin, këto gjëra nuk lejohen fen tonë. Muhammed Aleyhissalatu Wassalam ka thënë hadith, ka thënë el muslimu akhu el muslim, la yadhlimu wa la yakhdhiluhu wa la yahqiru. Ka thënë muslimani është vllai i muslimanit. Edhe nuk e lejohet muslimanit që t'i bëj padrejti vllajit të tij. Nuk lejohet ta gënjej, ta përçmoj, e kuptoni fjalën përçmim? Përçmim e përçmon nga rraca. E përçmon nga pasuria, do nuk e pasuriti, nga grada shoqërore, thot, grada jote nuk është ashtu, nga gjuha, thot, ti i përket një gjuha që nuk është, nuk kjo në to për fejtë islame. Ka thënë, bi hasbi mërim mire shërrien, jahqira akahu në muslim, do ti mjafton të njërët për të keqes që të përçmon të vlajnë e ti musliman. Ebu Dherr el-Ghifari një herë, tha një fjarë dranë për një sklavë. E shau ata. Dhe kjo janë kohët e kë Muhammed a.s. Dhe jam e sërë Allah a.s. dhe tha, inë në këmruën fike gjahilije. I tha, ti e njëri që ke gjahilijet. Ke vese, kohës e gjahilijes. Tha, ojë dërgore Allahut. Në kam kohët që kam hyrë në Islam. Tha, po, edhepse ke kohët që ke hyrë në Islam. Në kjo është kuptimi hadithit. Pra njeriu duhet që të largohet nga pretendimet, nga ndjenjat e kohës së xahilietit. Të mendoj për shembull muslimani se nuk duhet me u fal bashkë me arabt, bashkë me bosnjakët, bashkë me turqët, qenë se këta janë komunitete të tjera, kjo është xahiliet. Kjo nuk është për islamit. Ku e di njeriu se është më mirë se sa ata tek Allahu i lartësuar? Grada njeriu nuk qëndron, vera njeriu nuk qëndron ke raca, ke ngjyra, ke pasuria, ke pozita shoqërore, qëndron ke devocioni fetar. Prandaj Allahu ka thënë në Kur'an inna akramakum indallahi atqakum. Më të mirët për jush tek Allahu i dhëtuar janë më të nderuarit, janë të devotshmit. Prandaj ne duhet të forcojmë lidhjet e vllazërisë. Duhet ta duam njëri tjetrin. Pa më qoftë se muslimanët ndahen komunitete ndryshme. Çfarë pengese ka që muslimanët të bëjnë një xhami të madhe, edhe të vinë aty të gjithë komunitetet. Do të gjithë etnit vinë suedez,
vin arab, vin turk, vin shqiptar, vin bosnjak, krejt vin të gjithë vëllezër. E qëndrojmë pranë njëri tjetrit. Ashtu sikurse Allahu i bashkoi njerëz në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Bashkoi zemrat e tyre. Edhe ne shpresojmë që Allahu të na i bashkojë gjithë zemrat në vllazërinë islame. Amin. Edhe të japë përparësi vllazërisë islame kundrejt lidhjeve tjera. Lidhjeve nacionale, lidhjeve të gjuhës, lidhjeve të racës, se ato janë gjëra që nuk kanë kurrë far vlerë, nuk kanë kurrë far dobije. Dobi ka lidhje në islam. E hoj, në çfarë është një njeri, është një person që ka 5 kohë namazit. Rregullisht, po respektin prit nuk e ka. Çfarë vlerë ka namazi ti? Po. Namazi ti ka mangësi. Se një njeri që është tamam i rregullt me namazin, që e ka të plot namazin, kryen edhe detyrat e tjera. Respekton dhe prindërit, sepse Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an inna salate tenha anil fahsha'i wal munkar. Namazi e ndalon njeriu nga punët e turpshme dhe gjërat e ndaluara, gjërat e papranueshme. Nëse një njeri nuk ndalohet, një namazli nuk ndalohet nga punët e këqija, kjo do të thotë se namazi i tij nuk është i plotë. Se po të ishe i plot, të mozë kisha për të ndaluar nga gjunahat. Dhe një ndër gjunahat më të më dha është mos respektimi i prindit. Allahu i lartësuar e ka përmendur të drejtën e prindit me njëherë pas të drejtës e ti në Kur'an. Wa qada rabbuka illa ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana. Zoti yt ka urdhëruar që të mos adhuroni askën tjetër veç tij dhe që të silleni mirë me prindrit. Muhammed a.s. ka përmendur në hadith se kënaqësia Allahut arrihet me kënaqjen e prindit dhe zemrimi Allahu dhe zemrimi Allahut merret me zemrimin e prindit. Nëse njeriu zemron prindin e vet, rrezikon që të marrë zemrimin e Allahut. Allahu në ruajt. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Po isha me pyetë se si është më smiti më pëndu të Allahu? Pëndimi të kë Allahu lërcuar ka tri kushte. Kushti parë është pëndohesh për atë që ke bërë. Kushti dytë është të vendosësht mos e bësh më gjunahën. Dhe kushti tretë është të heqësh dorë për gjunahën. Nëse gjunahi ka të bëjë me drejtat e njerëzve, tu kthesh dhe të drejtën atyre. Këto janë tri kushtet e tëubes. Në këtë mënyrë bëhet tëube prej gjunahit. Kam një pytje në telefon, një motër pyt, atë është në shkollën duke studiu për motër medicinale, edhe e kanë detyrue me shku me praktikue, ku është e shtëpia e pleqve. Edhe aty thot që do t'i pastrojmë ata, se ka qënë dytë, dhe më thonë, t'jam ndrojnë ato. E thot, a është e lijone këtë të bëjë? Këtë punë do t'a bëjmë burrat. Burrat merën me pastrimin e burrave dhe me trajtimin e tyre mjekësor. Gratë merën me gratë. Salamu alaikum dhe bëjmë. Gjubave, shembe dhe rabazori, po bjene të rabit, kur të bosh edhe qëtë. Dhe gjithë shtu e gjithë të kjo të fuë nërbetit, lazdit. Namazi, që shoj për nuk? Nëse në gjemat ka dy persona nuk klasin në mëzvejtë, për jetë. O për në atë namazi? A në vjetë atë që shoj? Gjdo të hejtë ngrihen punët e ka Allah. Dhe Allah u lërcuar, ja falë gjunahet përveç dy njerëzë që kanë hasmi malë mëri me njëri tjetërin. Tamam? Që thot pejgamberin hadith, të jetë ngrihen punët ka Allahu. Dhe Allahu ja fshin gjunahet çdo njeriu përveç atyre që kanë hasmëni mërimin njëri tjetrin. Prandaj duhet ruhemi në këtë gjëra. A për këto pyetje? Po, po. Tjetër Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, la yahillu li muslimin an yahjur akahu fawqa thalath. Nuk e lejohet muslimanit që t'i bëj bojkot, do të thënë të mbaj mëri me vllai musliman më shumë se sa 3 ditë. Në hadith tjetër ka përmendur se nëse muslimani mban mëri
Me muslimanë më shumë se 3 ditë shkon zjarr. Mëria është hidhrim. Me motë të dhe. Mëria do më thënë me unda, me mos me i folë muslimanë. Me mbajti natë me ta. 3 ditë, nuk lejohet më tepër. Salamu alaikum. Do që më pyten, tabletat e gjumët e ndalume Hapjet e gjumit. Nëse i rekomandon mjeku, nuk janë të dëmshme, dhe nuk kanë përmbajtje haram, nuk kanë në përbërje diçka haram, lejohë, ndryshe jo. Duhet konsultohesh me një mjek musliman për këtë çështje. Tabletat e para njëre, ja vlen t'i marrësh, sepse ato mund të dëmtojnë edhe shnetin. Se mjekët japin tableta për të vënë gjumë, mi pa ato dëmtojnë shnetin, mund t'a paralizojnë njëriun. Ky njeri duhet bëjnë rukje, të dzëjnë Kur'an, bëjnë dhikrë dhe jëtë marrë hapje për mendimin tim. Sepse hapje të dëmtoj, a kuptohet. Të dzëjnë Kur'an, bëjnë dhikrë shumë. Po shamo, po folëm për këtë në nga që ku jem, e kam përgjësi islamin një grup, një gjemat, apo një loj organizime e ka islamin, apo e kam këtë gjemati dhe si cilë e ka një individ këtë po. Organizimi, atëherë, organizimi i muslimanve, që thë në të vise është një detyrë kolektive, është parë zkifaje, po të organizojmë punët dhe davetin. Se cili individ do t'japë kontributin e vetë që punët e muslimanve të organizohen mirë, a kuptohet? Se cili duhet t'japë kontributin e vetë. Dhe pastaj, se cili duhet t'japë kontributin e vetë në mënyrë individuale, por duhet t'japë dhe kontributin e vetë në kolektiv, në mënyrë që punët e muslimanve të shkojnë mbarë edhe mirë. Allahu ka thënë në Kur'an, ja ju ledhina amë në tëkhu Allahu wa kunu ma as-sadiqin. O besim të arkijeni frikë Allahu dhe bëhoni me njerëzit e mirë, bëhoni bashkë me ta mi fjallë. Kështu që, për shembull, në qendrat fetare ka nevojë që të ketë një organizim të mirë, po që të ketë një organizim të mirë duhet që gjithë antarët apo individet dhe namazlit që vinë në këtë qendër të japin kontributin e tyre, kontribut financiar me mendimet e tyre, në qoftë dhe me dëgjueshmëri, respekt ndaj atyre që drejtojnë punën, që punët ecin mirë, duke këshillu me cilëtërsi ata, se feja është këshillë sinqert e cilëtër. Muhamedi alayhi salam në hadithin që transmeton Temim ed-Dari radhiyallahu anhu ka thënë: "Ed-dinu an-nasiha. Qulna liman qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immati al-muslimina wa 'ammatihim." Ka thënë feja është këshillë cilëtër e sinqert. Qulna liman, thot tham për cin, tha për Allahun. Është cilëtërsia me Allahun është duke adhuruar atë vetëm, duke i bindur, duke respektuar Allahun. Për librin e Allahut, për qëndrimi i cilëtër me librin e Allahut është besosh në librin e Allahut, ta lexosh atë, ta zbatosh atë, zbatosh urdhët e tij. Pastaj të cilëtërsi me dërguar në Zotit, si duke besuar dërguar në Allahut, duke besuar lajmet që ka sjellë dërguar e Allahut, të zbatosh sunet në Muhammed a.s. dhe pastaj thot dhe ndaj prisit musliman, ndaj drejtuesve, ti të gjash, ti respektosh aty ku nuk bjen desh me ligjet Allahut të lartësuar, ti këshillosh me cilëtërsi, përpiqesh që të plotësosh aty ku ka mangësi, dhe pastaj ka thënë dhe përmbar muslimanët. Feja është këshillë e sinqert dhe e qiltër. Muslimanit duhet ketë qëndrime të qiltër ta. A kuptove? Konkretisht, pyetja është për gjykimin e prerjes së kurbanit në ditën e kurban paramit. Atëherë, nëse njeriu ka mundësi që të presë kurban, në kurban baram, në festën e kurban baram, e ka detyrë me prej kurban. Sepse Muhammed a.s. ka thënë, Men vëgjede saaten, felem ju dhahi, felaj e kraben në musallana. Kush ka mundësi dhe nuk pret kurban, a i të mos i afrohet vendit ku ne falim namazin e kurban barana. Tamam.
kush ka mundësi, për shembull, një njeri ka mbulu kasë sa i mjafton për nevojat e veta dhe të familjes vet në ditën e kurban bajramit. Çfarë të pron? Nëse të pron, sa për të prej, një kurban e ka detyrë të presë kurbanin. Të pron, aq para sa për të prej një kurban e ka detyrë të presë një kurban. Ta blenë dhe ta presë. Qartë. Këta ka bo detyrë. Muhamedi a.s. Tjetër e haqë, haqë është detyrë njerë një jetë. Nësa fitër bajramit përsërë çdo vitë. Dhe fare namazit bajramit është detyrë çdo vitë. Pejgamberi ka thonë, mos i afrohet fares namazit ai që nuk ka ndërmend me pre kurban, kur ka mundësi. Që do thotë se sa herë që fal kurban bajramin, e ke detyrë që të presësh kurban përderisa ke mundësi. Tjetër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, men dhabaha qabla as-salati falyadhbah makanaha ukhra. Kush e ka pre kurbanin para namazit, të presin tjetër më pas. Që do thotë se është detyrë. Se mos ishte detyrë, s'kishte thënë prisni kurban tjetër pas namazit. Pra, nëse njëri ka thot do pres kurban për baram, mirë po gabimisht ose nga padija e pret para namazit kurban baramit. Para se të falet baramit pret kurbanin. Duhet të pres një kurban tjetër, se nuk i quhet. Se kurbanin pritet pas namazit. Në pas faljes namazit baramit. A kuptuat? Që të thotë se është detyrë, se po të mos ishte detyrë nuk e thoshte këtë gjë Muhamedi alayhi salatu wasalam. Shemë nëse prindit nuk ma kam prej akik, e jemi të detyru për prej akik. Nuk e ke detyru. Nuk e kemi detyru. Akika e ka ditën e 7. Nëse ka lënë ditën e 7 nga pamundësia, se ka detyru prindit me prej për fëmijë, pas pamundësi ditën e 7. Ditën e 7 duhet e ka detyru. Ma pas, po desh mirë, ato nuk e ka detyru. Dhe ndërsa në qofë se një person nuk ka prej për to prindi, nuk e ka detyru me prej. Madje nuk di argument që pejgamberi këtë këshillu shokët e veqet presin kurban për veten kur hynë në islam. Nuk kam gjetë në argument për ta. Allahu a'lam. Hajo, a dim ku ka kona i borim pëse në Kosovë thojmë me i falë dyre qate pas në me prej kurban ose t'i qka lirë me qëtë? Nuk ka në argument për këta. Hadithi Gjabrit është kështu. Thot mora pjesë me pejgamberi në falë namazit kurban baramit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam fillimisht falë namazin, pastaj unqet në minber, zbriti nga minberi, i sollën një dash, e prau, dhe tha bismillah, Allahu akbar. Tamam, Allahumma hadha minke wa lek. Allahumma anni wa amman lam yudhahi min ummati. Tamam. E prav aty, masi fale namazin, majti khutben, prav kurbanin aty në namazja. Nuk përmenet aty që fale dy rekat namaz. Që që nuk ka argument për dy rekatet veçanta me rastin e prerjes kurbanit. Hoxhë, ka më një pyetje kështu, më falë bajdanë shumë, apo kështërit? Vazhdo. Pyetje do me thonë, vjeta për bajram ka qëllu gjëmon në Kosovë në bajram. Po tira mene ma shëndin Shqipërim ka qëllu dite e ejte. Të pas e fjone me hajë thua që pas namazë dhe omi për kurbanit. Po ata që me hajë dhe kanë prejt është që Allah i fatë. Mund të ndodhë mos marveshje në fillim në ditë në kurban baramit, në fillim në Ramazan dhe në fitër baram. Është detyre atyre që drejtojnë punët e muslimanve, që shpallin fillimin e hyres muajt të norë që të unifikojt. Ta bëjnë njerësh. Nëse ata nuk e bëjnë këtë detyrë, atëherë të paktën muslimanët e një vendi nuk duhet përçahen. Ta fillojnë ca njerëz, sepse muslimanët duhet të jenë bashkum ditën e festës, ditën e fillimit të Ramazanit, ditën e fitër baram, kurban baramit. Dhe për këtë tregon një hadith i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, i cili thotë: "As-sawmu yawmu tasumun." Fitër baramit është dita kur ju agjërimi fillon atë ditë kur ju filloni agjërimin. Fitër baramit është atë ditë kur ju bëni fitër baram. Kurban bajrami është atë ditë kur ju bëni kurban bajram, tamam? Nëse njerëzit kanë filluar gabim për shkak se autoriteti jo ka shpall gabim, u quhet një ajo ditë. Për shembull, nëse njerëzit qëndrojnë në Arafat një ditë më përpara ose një ditë më mbrapa gabimisht. Kur quhet dita e Arafatit? Ajo ditë që qëndrojnë njerëzit. Ajo natë ditë zbret Allahun që në dynjas, u afrohet njerëzve, kupton? Kështu që për vendet ku është bën një ditë më përpara gabimisht, për shkak gabimit të autoritetit, se njerëzit nuk dinë.
Atëherë u ka thonë, dhe atëherë kam bota. Ajo ditë u quhet atyre për Kurban Bajram dhe Kurbanin, ata namazi u quhet namazi Kurban Bajramit atë ditë, dhe Kurbani që kanë prej mas namazit u quhet po për atë ditë, ata atë ditë kanë pas ditë në partë Kurban Bajramit, si pas ti hadithi. Se nuk bën që musliman përçan, përshemë namazin me gjemat, a bën që një gjemi të falet namazin me gjemat, ca e falin njerësh, vinë ca tjere falin ma pas. Zbën, bashk. A tham në vlazëri, bashkim. Në Mek, undan 4 medhebe, 4 mihrabe. Kishin mihrab vete, imam vete kishin Shafit, Malikit, Hanbelit, edhe Hanefit. Se cili kishin nga imam, edhe faleshin vete muslimant. Njëzit e një feje, dhe që më ta në e në dhe faleshin me 4 mihrabe. Pse? Kishin ca arsye, faktikisht. Se me dhebin Shafi ka gjara që e prishin aptesin të cilat si pas me dhebit Hanefi nuk e prishin. Me dhebin Shafi ka gjara që quen kushte namazi, ndërkoj që me dhebin Hanefi nuk quen kushte. Me dhebin Hanbeli, ngrënja mishit dhe vese prish aptesin dhe kjo është e saktë se ka hadithe. Me dhebit e tjera thua se nuk e prish aptesin. Parnej se cilit thoshtë, unë nuk e di, imami mund tjetë pa aptes. Imami nuk plëcon kushtet. Dhe undan 4 gjemate, është e sakt, dhe e sa vjen Abdulaziz Al Suud me njerëzit e vetë, edhe e eliminun këtë ndarje, edhe i bashkun muslimat me imam. Edhe nëse imam i ka probleme, gjematit i quat namazi i sakt. Pejgamberi ka thënë, usallu në lekum, fe ina sabu, fe lekum, vë lehum, vë ina akhtau, fe lekum, vë alejhim. Ata u prin juve në namaz. Nëse e qëllojnë, marrin edhe imami, edhe gjematit ish probleme. Nëse imami ka mangësi, probleme, gabime, bidate, imam, gjemati e ka cak, problemin e ka imami. Gjemati e ka cak namazin. Kurse Ahmed e Shekir, ka qeni muhaddith një djetari e Egjiptit, të regon kështu. Thot, në Egjipt, thot Shafitët e fillojnë namazin e sabaut herët, musk. Kurse Hanefit, thot, e falin mas tyre, kur bojnë dit. Bojnë dy gjemate. Edhe thot kjo është bidat, nuk bërë, një gjami, bërë mëse më dy gjematë, ndahemi me dhejbe. Edhe pse njëri ka gabim, tjetër e ka të sakë, kënë këtë thot bërë dy gjematë e një gjami. Që i Halbani thot në Siri, bërë njerë, nëse imami do t'ishtë Shafi, bërë gjemati Shafive, me të marua ta, bërë gjemati Hanefive, një gjami. Që i Halbani se bërë të, i bashkoj gjematit parë. Tamam? Pranej, edhe në qoftë se ka gabim për shembull në mënyrën e shpalljes së mujit, kur ta kemi në dorë dhe shpallem sakt. Momentet kur nuk e kemi në dorë nuk bën më për ça. Për shembull muslimanët e Turqisë, ça baram, ça nuk kanë, nuk shkon kjo. Ta bëjnë gjithë bashkë baram, edhe pse është shpall. Barami mbi bazën e një mendimi të gabuar. Por barami duhet bëhet bashkë. Ata që e kanë shpallë në bazën e mendimit gabuar menojnë se e kanë sakt, edhe pse e kanë gabim. Kur të përmirësohet gjendja e muslimanëve, atëherë do ta bëjmë bashkë. Atëherë do ta korrigjojmë këtë gabim. Se këto janë gjëra që kruhen në ibadete, rite që bëhen në grumbull, në xhamat, jo veç e veç. Po kështu edhe në Shqipëri, po kështu edhe në Maqedoni, përderisa muslimanët përgjithësi kanë pas fitr baram, bëhen fitr baram. Kanë pas kurban baram, bëhen kurban baram. Kanë agjërim, bëhen agjërim. Jo të gjitha ca agjërojnë, ca jo. Ca bëjmë fitër bëram, ca jo. Hadithë thotë, fitër bëram është atëherë kur e filloni ju. Nëse ka gabime, atëherë fillojni me njerëzit. Fitër bëram për ashtu dhe kurban bëram për ashtu. Po gjarë një pyetje, është të pyetje. Ai që më të parit Allah, të shahid, a i falët namaz i gjenazës? Po. Shahidit i falës bëhat fjanë. Por se shahidit në fushën e betejës nuk është detyrë i falët namaz i gjenazës, është e pëlqyshme. Se shahidit janë falë gjenahet. Në dhëmë përvojtë me një falët. Po, i falët, po si, i falët, namazë gjënazës i falët. Ja mi zërë sëmë, ka falë namazë gjënazës dëshmorëve të Uhudit. Po nuk është detyrë t'i falët namazë gjënazës shahidit. Ashtë i pëlqyëshëm, nësa tjerëve është detyrë t'u falët. Aje që e mytë vetën, kështu në altia, po e po vetën? Tjetër që është i kjo, nëse njëri vetë vritet. Pra tjetër kur njëri u hidhet me sjafirave, vret sa vret për tyre dhe vritet pastaj. Ky, shpresojmë që Allahu ta pranoj shahid. Ka bo një akt trimrije
ka dhënë kontribut madh për fenë Allahut të lartësuar. Flasim kur është luftë kundër qafirave, kundër armiqve. Në vendet ku ka luftë kundër qafirave dhe armiqve. Kurse nëse njëri vetë vritet, ky bën një gjunah shumë të madh, një ndër gjunahat më të mëdha. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, kush e vret veten me diçka, po në të njëjtën mënyrë do të dënohet në zjarr. Për shembull, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith, nëse njëri pi helm për të vetë vrarë, ka për ta pi helmin zjarr xhehenemit gjithmonë. Nëse hidhet nga i vend i lartë, do të hidhet zjarr në xhehenem gjithmonë, në humner në i vend lartë. Nëse e shpon veten me diçka, kshu ka për ta shpëtuar veten zjarr në xhehenemit. Kush torturon veten me diçka, kshu ka për ta torturuar veten atje. Allahu na ruaj. Kjo një gjunave më të mëdha. Domethënë s'po bëhet nga për xhenozën, a hiç. Atëherë për fajin e xhenozës çështje tjetër. Por se ta e kam pyetur. Nëse po prapo, po të thënë. Nëse një njeri gjunahçari madh des që nuk ka mohu diçka për fesë, i falet namazit xhenazës, po bën mirë që dietari, hoxha, njeriu që merr shembull mos shkoj. Shkoj në besimtarë të tjerë, sa ti fal xhenazën, edhe të mbyllet më kaq. Sa i ka vdë ajo kriminal shumë i madh. Ai që vret veten, mbas sa është dhe më i keq sa ai që vret një tjetër. Shumë një gratë shumë të ulët dhe bën një krimi një gjuna shumë të matë. E teshë të avëmja jekë? Po. Teshë. E? Teshë të shëhidi të avëmja jekë. E gjatë që i ka. Peshë, roba. Atëherë shëhidi varroset me robat e veta. Unë e deshë me vetë një pytiojë për tri gjera, hëpëmën e të vetë. Tri gjera dhe me tonë, për mjekër, për pantolë shurta, edhe për zgatin e dorës grave. E para, lëshimi mjekës është detyrë, lënia mjekës është detyrë. Sepse Muhammed a.s. ka thënë në disa hadithe, aful liha, lëshoni mjekët dhe shkurtoni mustaqet. Në një variant tjetër thotë, erhu, lëshoni, thotë. Në një variant tjetër thotë, wathiru, wathiru dhe thotë me ilan mjekën të bolshme. Tamam, mustaqet duhet shkurtohen. Për shkurtimin e pantallonave. Muhammedi a.s. ka thënë, la haqqa lil izari taht el Ka'bejn. Nuk bën që robet të shkojnë në kyçet e kambës. Muhammedi a.s. ka thënë i hadith, i ka thënë Abdullah ibn Umejt, ngreje robën, e ka ngrit, ngrije, e ka ngrit deri në gjysmën e kërcirit. Pastaj i thënë, nuk ka gjatë deri ke kyçet, që do të thotë se në kyçet është haram. Në një hadith tjetër të cilën shënon Buhariu, Muhammedi alayhi wasallam ka thënë: "Ma asfala min al-izari taht al-ka'bayn fa fi an-nar." Nëse rrobat bien në kyçet e këmbëve, ajo pjesë mund ndiqet në zjarr. Allahu na ruaj. Kështu që nëse njeriu i lëshon rrobat nën kyçet e këmbëve me menimasi, kjo është gjunah i madh. Nëse i lëshon pa menimasi është haram. Nëse i bin pa dashje s'ka gjë. Nuk lejohet që më i dhon dorën grave tuaja, domthonë gratë me të cilat lejohet martesa. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë inni la usafihu an-nisa, ka thënë unë nuk takohem me gratë. Po ashtu Muhamedi alajhi wasallam ka thënë la an yut'ana ahadukum bima khyat min hadid khairu lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu. Që ndonjëri prej jush të shpohet me një shti një gjelpar është më lehtë për të se sa të prek trupin e një gruaje që është e pa lejushme për ta. Apo që nuk i lejohet ta prek. Sa do të më shumë mjekra? Mjekra, sa do të më shumë? Lejohet që të shkurtohet mjekra nëse arrin dhe i në një grusht. Sepse, Abdullah ibn Umar ka shkurtuar mjekrën kur i arrin dhe një grusht. Shkurtimi është transmituar nga Ebi Hurere gjithashtu dhe nga Abdullah ibn Abbas. Po, pyetje tjetër. Nëse kemi dhënë dikujt 1000 euro borxh, a jemi të obligum nësaj na i kthejmë parë, ose nuk na i kthejmë parët brenda kohës, a fati që ja kemi saktuar, do më na i kthi. Na lejohet zekat, në pagu për ato parë. A ne kemi obligim të pagu zekat? Shem pas sa fati që na i bie parë mbas sa fati. Më kuptosh? A lejohet zekat? Nëse i ke dhënë për shembull 1000 euro borxh dikujt, ka ardha fati i shlyrjes së borxhit.
dhe s'ti ka shly. Në të njëjtën kohë, pasurisi ka ardhur, domethënë ka mbushur vitin për shlyerjen e zeqatit, apo jo, për dhënien e zeqatit. Dhe këto 1000 euro plus ato që i ke në gjendje, bëhen për dhënë zeqat, apo jo. Zeqatën e këtyre 1000 eurove do ta japësh kur ti jap ai. Nëse ai, nëse shpresohet se ai do t'i jap, nëse e di që ka për t'i dhënë, edhe pse ti vonon, atëherë kur ti marrësh do t'i japësh për gjithë vitet e kaluara. Për këto, tamam për borxhin. E nëse nuk shpreson se do t'i jap, atëherë kur ti jap do t'i japësh vetëm për një vit, jo për gjitha vitet e kaluara. Kupton? Për vitet e tjera jo. Nëse jep zeqatën e borxhit, pa e marr borxhin, mirë, s'ka gjon, do të quhet para pagim. Po. Po që nëse një vllo e përgjon, si do të më provoj? Ti kërkosh halalin, dhe mos e përgjoj ashtu. Sa ti kërkosh? Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, men kana indehu madhlamatun li akhihi min malin aw 'irdin فليتحلل منه اليوم قبل الا يكون دينار ولا درهم اذن كوشي كا بو بادريسي بلايت وات لتي كركوي هالاشتين سوت فارا سي دين كوها كور نو كا دينار ده درهم كو هاچ تو كلاهن مي دينار ده مي درهم ذا اتي بوستاي نشوف سي اي شي كا بو بادريسي كات ميرا دو تي ميرن تميرا دو تو ييب ناتوري شي كو كا بو دوم ka bëdo me goj, ka përgoju, ka marrë pasurin, do të shlyhen me të mirat e ti. Nëse im bërën të mirat, atëherë do të merren prej të këshi, do të merren prej të këshijave të njeriu të dëmtuar, njeriu që i është në përkëmbur nderi, do të merren aqsa për të la haku, edhe do të jepen këti njeriu të dëmtuas, e pasaj do të hidhet, edhe do të kjo do të hidhet në zgjat. Allahu na ruaj. Nëse pise gjëmon, bje, kurban bajrami, a falet gjëmoja dhe të breka? Kurban bajrami dhe gjëmoja? Ja, ato. Falet namazi kurban bajrami dhe pastaj lejohet që të mos e falet gjëmon. Gjëmoja duhet falet, por njerëzve, njerëzit nuk e kanë detyr që të shkojnë të falet gjëmon. Nëse duan shkojnë, nëse duan nuk shkojnë. A Hoxha duhet? Muhammed Ali, Hoxha duhet ta organizojnë, domthonë ta falë gjumën. Muhammed Ali sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith: "Qad ijtama fi yawmikum hadha 'aidan." Faman sha'a an ya'ti al-jum'ah falyati wa inna la mujammi'un. Ma'na al-hadith yani. Ka thënë që sot janë bë bashk dy festa. Kurban festa e Bajramit dhe Xhumaja. Ne ka thënë do ta falim Xhumon. Kush dëshiron për ju ta fal, le ta fal. Kush nuk dëshiron, mos e fal. Tamam? Mia tani do të thuaj. Allahu shpëlbej, Allahu. Subhanakallahu bihamdika. Është dita që s'e nje. As babe as na. Është ditë që para Zotit. Para Zotit ke me dal është dita që s'te nje As babe as nan I afrohet femija nënes Te lutem nën më ndihmo Kush jeti ore djal Largo unë nuk te njo Jam djali i toj nan Në dunja shumë ke dash E si mundesh të me thuash Që nuk me njeftash Jam djali i toj nam Në dunja shumë ke dash E si mundesh të me thuash Që nuk me njeftash Të lutem